Pas 6 muaj hetimi intensive, Prokuria e Fierit arriti të zbulojë zhdukjen e plot 4.4 milion litra naftë virgjin me vlerë 2 milion euro, naftë e cila mësohet të jetë kontrabanduar nga kompania Thea Construction and Petrol në pronësi të biznesmenit tashmë të shpallur në kërkim Adrian Gjillari. Para se kjo kompani të administrojë nga Gjillari, ajo drejtohej nga Thea Prifti, gruaja e ish-ministrit të ekonomisë Dritan Prifti. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se 4.4 milion litra naftë virgjin jo e përpunuar plotësisht, rezulton të jetë shpërndarë në pikat e karburantit në shumë qytetet vendit, duke sjellë përfitime për drejtuesit e kompanisë dhe dëme në buxhetin e shtetit dhe tek konsumatorët e naftës. Nisur nga kjo situatë, mbrëmjen e djeshme, krye prokurori i Fierit, Ardian Ylli, ka firmosur 7 urdhër aresti për Lula Njebza, ish zëvendës drejtoreshe përgjithshme e doganave, aktualisht, Drejtore degës doganore Fier, Mirar Bërteni Qegjiu, ish kryetari doganës Tiran, aktualisht drejtori degës doganore Vlorë, Alfred Bushi, ish shefi akcizës, Adriana Likaj, doganir akcize, Syriami Siraj, doganir akcize, Ortenca Zorba, doganir akcize, Elona Jereci, doganir akcize dhe Adrian Gjillari, administratori kompanisë Thea Construction and Petrol. A I është shpallur në kërkim ndërkombëtar, pasi ndodhet jashtë Shqipërisë.